Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Hirsian Mikovski, ka pritur sot në takim Kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti. Pas takimit Mikovski-Kurti është zhvilluar konferenca e përbashkët për shtyp, ku Mikovski ka thënë se do të forcohen lidhjet ekonomike me Kosovën dhe do të punohet ngushtë për të ndërtuar rrugë të reja, duke marrë si shembull rrugën Shkup-Blac dhe Tetov-Prizren. Mikovski ka thënë se si qeveri re kemi qëllim që të ndërtojmë marrëdhënie të shëndosha të dyanshme. Kemi rënë dakord që të rrisim komunikimin por edhe tregtinë e përbashkët. Kemi biseduar për rrugën Blac-Shkup, por edhe për lidhjen e Tetovës me Prizrenin, tha mes të tjerash Mikovski. Ky fundit gjithashtu komentoi edhe ngjarjet me presidentin e Kosovës Vjosa Osmani, duke thënë se udhëtimet komerciale janë të njëjta edhe për atë si kryeminist, por edhe për zyrtarë të tjerë shtetëror të vendit dhe shtetet e tjera. Na vjen keq që ka ndodhur një gjë e tillë. Pres që herëve të tjera Osmanit më njoftoi për udhëtimin e saj edhe atë privat, që të dalë në aeroport ta pres miqësisht, shtoi Mikovski. Ai tha se sjelljen e sigurimit në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit Maqedonia e Veriut do ta zgjidhë me institucionet vendase. Delegacioni i Kosovës në këtë vizitë në Shkup është i përbërë nga kryeministri Albin Kurti, ministria jashtme Donika Grovalla, ajo e drejtësisë Albulena Xhiu dhe ministri infrastrukturës Libur Naliu.